Na nuk i marr, nuk i gjejmë këto rekordet, po më duket që ishte rekord prej që i kemi bu 5 fjallë për pantomim, pra ishte kapaku, koha prej 90 sekundave dhe 5 fjallë t'ja fillojnë me një herë. Karika. O, hajde përhaj, e qëllove. Goma. Ljopse. Kimiko. Kimiko, bravo. Mëngjesi, nata. Mëngjesi. Mirë. Lidhësat, puca, sandalja, skip. Hajde, kaloje, mas e bëdan. Hopat. Vjetët. Nëse le vizgojen. Lartë. Kaloje. Këthejmë të ajo tjetra, se tri i keni qëllu, vish dy kanë mitë. Lidhë, kurdele, lidhësat. Sandalja, këpuca, qizme, patika. Patika e sakt, hajde, edhe 25 sekunda. Shkolt. Shkolt, bravo, të pesta t'i keni qëllu, mund është mu ullë. Ka herë nuk kemi pas dikon që i ka qëllu të pestat. Pra, ishte Karigja, Kimiku, Mëngjesi. Mëngjesin shumë letë e keni shpjegu edhe pse duket fjallë e fështirë, patika dhe shkallët. Me shkallët dhe patikën me tentim të dytë, kështë që shumë mirë, e keni qëllu 25 pik, i keni dëmëthonë 80 gjithsejt, ashtë 80 me 45. Kush për delë për juve? Hajde, Aris, me i shpjegu fjallët e juve. Fjallët e ekipit po. Koha për 90 sekunda, 1 minutë e gjysë, ja fillon me një herë. Mëse i livis gojen. Shisha, kapak. Kapak e sakt, bravo. Gitare. Bravo. Mendem, ide. Ide, buu, sa mire kishme, bravo. Raz. Bravo. Ue. Papuqe. Sandole. Papuqe. Thik. Shpot? Shpot, uuu, wow, krejt i kaluve. Ue, ka 35 sekunda, veç ju kanë marrë 5 fjallë, wow. Kjo më duket, na nuk i njëjmë këtu rekordet, po më duket që ishte rekord prej që i kemi bu 5 fjallë për pantomim, pra ishte kapaku. Unë e kapaku në kisham, unë e menova që për të dënë me shku ka të nxerja, mas e përmenqim të nxerën, për shumë mirë e spegove, veç bone e kështu, unë e s'kisha ditë qa shmirë. Kapaku në spegove, kitarja është e letë, normalisht ideja ko gja e fështirë, kemi pas shumë shpesh fëmi që s'kan ditë farën me spegu idejnë, rethin e spegove gjithashtu mirë, edhe shpatën në fund, dhe me thonë, 35 sekunda keni marë për 5 fjallë, që i bjenë 7 sekunda ju ka marë vetëm një fjallë me spegu. Kështu që të dy partë keni bo rekordës, nuk e dija kemi pas ekipet prej që i kemi nga 5 fjallë në pantomim që i kanë kalu të gjitha. E sidomos jo asë njerë se kemi pas të dy ekipet me i kalu të gjitha, të më thënë me i qëllu të gjitha.